Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbuna. Sot për ju do të përgatis një recetë shumë të thjeshtë dhe të bukur. Krepa. Përbërësit që tunë për këtë recetë janë 260 gram miell, 400 ml qumësht, 35 gram gjalp, 3 kokra vezë dhe 3 luggjilla sheqer. Krepat mund t'i bëjmë edhe të kripur, por sot ne do t'i bëjmë të ëmbël. E hapim miellin pra dhe bëjmë një grup të vogël siç e shikoni dhe i thejmë vezët këtu tek hapësira e miellit. Dhe vazhdojmë me përzim. Në fillim përzim vezën me miellin. Pastaj i hedhim të gjithë përbërësit një dhe nga një pra. Tani hedhim sheqerin. Hedhim edhe gjalpin. Tani do të bëjmë hedhjen e sasisë së qumshtit, por do të kemi një kujdes, nuk do t'ja hedhim të gjithë përherë sepse hollohet dhe do ta kemi më të vështirë për ta bërë brumin e mirë. Pra hedhim një sasi jo shumë të madhe. Vazhdojmë me trasur. Ja, si që shikoni, brumi është bërë shumë e mirë, nuk ka asnjë fije mielli të patrejtur pra. Tani në këtë moment bëjmë hedhjen e sasisë së qumshtit tjetër për ta holluar dhe për ta bërë brumin të hollë aq sa duhet për krepa pra. Sepse rëndësia e krepave është brumi. Po bën brumin e mirë, krepet do dalin sepse s'ka asnjë gjë tjetër. Mu pjek. Është krep e lehtë. Brumi i krepave në këtë moment është gati për pjekje. Të dashur miq, kemi vu tiganin tek stufa dhe tani i kemi gati brumin për pjekjen e krepave. Brumi është i hollë pra, nuk ka nevojë ta hapim asnjë gjë, thjesht e rrotullojmë tiganin me dorë, me gjitha drejtimet, edhe krepi është gati pra. Në momentin që është pjek rreth e krepit. Dhe në atë moment, do ta rrotullojmë në anën tjetër pra. Dhe do të presim për disa sekonda, sepse është brumi shumë i hollë, edhe nuk ka nevojë shumë që të piqet pra, vetëm sa të marrin faqe. Kjo është krepi i parë dhe kështu vazhdojmë edhe për krepat e tjerë pra. Para se ta hedhim brumin e krepave të piqet, gjithmonë do ta trazojmë pra, që të bëhet uniform. E shikoni sa e lehtë është që të bësh krepa në kushtet e shtëpisë? Të bësh nga dora jote shumë shpejt. Edhe shumë të shishëm, pra.
të hahet një krep, nuk i nevojë që të marrësh rrugën të shkosh në lokal, por do ta bësh në kushtet e shtëpisë shumë shpejt, shumë të mirë dhe shumë të shijshëm pra. Shumë pak minuta, pun 1 minutë nuk do në krejti. I kemi gati. Nuk do t'i lëmë të. Si që me shikoni mua, nuk hedhim asë një pikë të ndyrë, pra vaj nuk ka fare, vetëm ajo sasia e gjaktit që ja kemi hedhur në fillim. Pra pa vaj fare, shikoni sa të shëndeshme i bëjmë krepa. Pra të dashur miqtë e mi, ja dhe krepat përfunduan së pjekuri, tani do t'ja tregoj një mënyrë se si do t'i servirim sot krepat që t'mi dhe fa. Pikem krepat, tani do t'i servirim. Servirim do t'a bëjmë me Nutella, banane dhe bajone. Vazhdojmë. Sasia Nutellës është si pas dëshirës, por jo shumë sepse është të rënë pak Nutella. I vendosim bananet, nuk ka nevojë mënyra se si i vendosim, s'po i shkon si pas dëshirës. Por e mbulojmë sipërfaqen e krepit. Tani do t'i hedhim pak bajone sipër. Tani bëjmë mbullimin e krepit. Të dashur miqtë e mi, ky është krepi që përgatitëm për sot. Ju bëft mirë, duke ju falendëruar shumë për vëmendjen që më ndoqët këtë recetë. Ju uroj një ditë të bukur. Mos harroni të më bëni subscribe në kanalin tim. Mirupafshim.